Do të diskutojmë rreth aksionit opozitar protestës së datës 7 tetor, një vendim i marrë dje gjatë mbledhjes së Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Për të diskutuar pikërisht rreth situatës në kampin opozitar, unë kam kënaqësinë të kem në studio ish kreun e Partisë Demokratike të Kuksit, zotin Ipsen Elezi. Në një lidhje direkte do të jetë me mua zonja Mirela Karabina, zëdhënëse e Demokratëve Euroatlantik. Përshëndetje zonja Karabina, kënaqësi t'ju kemi në bisedë. Atëherë do doja ta nisja këtë diskutim pikërisht me ju. Besoj e keni mësuar që data 7 tetor do të jetë edhe dita e parë e protestës për demokratët. Partia Demokratike në Këshillin Kombëtar ditën e djeshme ka vendosur që të bëjë një protest kombëtare. Në fakt ishte lajmëruar ky aksion opozitar. Si e keni parë? Do të flas në aspektin e Demokratëve Euroatlantik, sepse kjo pjesë është në fakt pjesë e revolucionarëve që po mendojnë që do bëjnë lëvizje të tilla. Ka një gjë. Opozita në fakt është shumë e rëndësishme që të jetë koherente dhe që ndryshme, që të krijoj besimin e qytetarëve. Që të bësh një protest kombëtar do të thotë që ke prekur mendjen dhe zemrat e qytetarëve, të cilët në fakt po vuajnë pasojat e keqeverisjeve dhe të një majorance nga më të korruptuar, në fakt, që ka varfëruar jetët tona. Kështu që të ndërmarrësh një protest kombëtar do të ishte shumë mirë, por duhet të jesh i besueshëm. Besoj që grupimi që po kërkon të bëj një hap të tillë ka një problem të madh, sepse nuk e ka më atë besueshmërinë. Nga njëra anë do të rrëzojë Tiranën, por në muajt më përpara ka bërë marrëveshje, ka bërë pazare të cilat kanë dëmtuar opozitarizmin dhe rëndon pikërisht mbi qytetarët shqiptarë, sepse me pazare të tilla po pengojnë rotacionin politik. Ne jetojmë në një situatë kur kemi një klasë politike e cila në fakt është e kushtëzuar nga hetimet në spak. Dhe gjithçka që po ndodh, nuk po ndodh fare as për qytetarët, as për të mirën dhe as për zhvillimin. Pazarat që bëhen është si t'i bëjmë barikat dhe si të shpëtojmë nga spaku. Mos harrojmë që disa muaj më parë kanë ndodhur dy akte. I pari që të godiste atë që ne po e quajmë si një institucion që po mbështet popullin shqiptar, jo Partinë Demokratike, jo opozita, që është struktura e posaçme antikorrupsion, pra përmes miratimit të amnistisë penale, lejuan të dy palët që të dilin nga burgu të korruptuarit e kësaj qeverisje dhe të mos lejoheshin të dilin nga burgu apo të ndaloheshin proceset gjyqësore të demokratëve, të qytetarëve, të cilët kishin protestuar në emër të Partisë Demokratike apo dhe për pronat e tyre, për shtëpitë e tyre. Dhe këtë e bëri pikërisht kjo pjesë e opozitës së bashku me Edi Ramën. Dhe kemi aktin tjetër të kodit zgjedhor. Prej vitesh në studio është diskutuar që marrëveshja e 2008-s ka goditur demokracinë. Dhe ne kemi mbetur peng i kryetarokracisë. Dhe kjo qeverisje në fakt është oligarkike dhe është një qeverisje e kryetarokracisë. Nëse sot ne do të kishim një sistem tjetër zgjedhor dhe këta deputet do të kishin marrë votën e qytetarëve dhe jo të listoheshin nga kryetarët, gjendja do të kishte qenë krejt ndryshe. Ju keni parë se si deputetët, si një grupim amorf, që lëviz jo sipas ideve, jo sipas përfaqësive që ato kanë, sepse ato presupozohet të përfaqësojnë, por lëvizin sipas interesave të ngushta. E keni parë edhe vetë çfarë ka ndodhur në Partinë Demokratike. Pa dhënë asnjë shpjegim, një grup deputetësh që deri dje i thanë qytetarëve dhe demokratëve, ne i përkasim të ardhmes, u larguan pa dhënë asnjë shpjegim, apo edhe deputetët e majorancës. Ju e dini shumë mirë në të gjitha ato listimet, raportet kombëtare dhe ndërkombëtare se si jemi ne me arsimin, me shëndetësinë, me ekonominë. Do të kalojmë sërish, dua t'ja jap fjalën e zotit Elezi për të komentuar pikërisht aksionin që ka parashikuar Partia Demokratike. Më falë të lutëm, edhe po, kisha edhe ke dy goditjet, pra po, tek amnistia penale dhe si tek kodin zgjedhor, që mbyllën listat, për këta e hapa dhe këtë diskutimin për deputetet. Pra këto janë dy goditjet të rënda, të cilat i bëjnë demokratët dhe qytetarët akoma dhe me pesimist, për të menduar që në këtë vënd, politikanët bëjnë atë që duan
por predikoj dhe deklaroj atë që duhet bëkën qytetarët. Pra kanë goditur spakun, kanë goditur dhe sistemin zgjedhor. Të dy palët bashkë. Kështu që protesta e datës 7 sigurisht që nuk e ka besueshmërinë për të bërë kombëtare dhe për të ofruar qytetarët. Për ta kthyer në bisedë, do doja një opinion edhe të zotit Elezi. Le të dëgjuam zonjën Karabina. Ajo çfarë është dallush, domthon e dallushme është edhe për të diskutuar është fakti se pse këta nuk kanë ndërmarrë një aksion sot o kur, se e ndërmorën për zotin Berisha dhe nuk e çuan deri në fund, po e ndërmarrin për Saljanin. Se rasti i zotit Berisha përbën më shumë sens, se është kryetari i opozitës. Në fakt, është arrestu zoti Berisha ndërkohë që ka pas një reagim për një mosbindje, jo për një akuzë drejt për drejt, nërsa nuk ka pas një mas dënimi të mëparshëm, nërsa për zotin Saljani ka një mas dënimi. Më lejoni t'ju ndërhyj, nëse do të ishte për zotin Saljani, do të ishte më një hershme, sepse data 7 tetor është pak larg dhe ne e dim që Partia Demokratike e ka lajmëruar me kohë këtë aksion, pra në vjesht kanë thënë që do të niste turi i protestave. Ky është një budallik që ka funksionuar në vazhdimsi, nuk është se po funksionon deri, do më ndodhin ngjarjet. Pra nuk ka lidhje me zotin Saljani. Mos kërko shpjegim logjik në aksionet politike që ndërmarrin këta, sepse ajo që thuti është normale, që nëse ndodh një akt, reagimi duhet të jetë i menjëhershëm. Sigurisht, dhe ky është reagim. Gjithsesi opozita kështu e ka menduar. Kjo opozitë që është, kështu e ka menduar dhe ne po analizojmë për çfarë ato. Ne ju e lidhni me për çfarë ato kanë dënimin e zotit Saljani? Jo, për çfarë ato kanë un kërkojnë qeveri teknike sepse un e kam përpara të paktën çfarë kanë raportuar mediat ditën e djeshme gjatë mbledhjes së Këshillit Kombëtar dhe nuk ka kthim pas deri në krijimin e qeverisë teknike. Po se këta e kanë thënë edhe më përpara tash Pra jemi në luftë ka deklaruar zoti Noka, asnjë të mos mendoj kthimin pas. Fjori tash ka një shprehje, po të morën budallit. Referohemi mediave. Futen në mjedisin e tyre pastaj të mundin. Ne do futemi do analizojmë në do analizojmë budalliqet që këta... Jo, e thash nga që ju menduat se ishte një reagim ndaj dënimit të zotit Saljani. Nëse do të lexoj i till, reagimi do të ishte i menjëhershëm. Do të gaboj unë, zonja Karabina. Fiori, unë po them çfarë këta kanë deklaruar, unë po them se si duhet jetë e ta diskutojmë. Okay. Në fakt, zoti Saljani, fatmirësisht, është edhe në formimin jurist dhe ai nuk e pranoi këtë gjë që të bëhej në emër të tij brenda Partisë Demokratike, por zgjodhi të respektojë sigurisht ato procedurat ligjore. Kështu që zoti Saljani besoi e ka bërë zgjedhjen vet dhe ai do ndjeki ashtu siç e ka deklaruar shkallët e tjera të drejtësisë për të çuar, për të vërtetuar nëse është apo jo i fajshëm. Por këtu, domethënë, këtu është një gjë që kjo politik në të gjithë këshillat që ka bërë, tani kemi disa muaj që merremi vetëm me drejtsinë. Për herë të parë në Shqipëri po funksionon një pushtet që kjo klasë politike, këta politikanë nuk e kanë lejuar të veprojë. Dhe sot që ajo vepron, në fakt po japin modelin përsëri të gabuar. Nëse bëhet fjalë për politikanë që mund të ketë vepër penale, ajo këtë e vendos drejtësia, ne e kthejmë në çështje politike. Nëse një qytetar shkon përpara drejtësisë, s'ka asë reagim për të, por për kundrazi i lejmë dyerve të drejtësisë. Këto janë ato politikanët që sot flasin. Doja ta mbaronte mendimin, doja vetëm sqaronim këtë pjesën e pse po mblidhet opozita më datë 7 tetor. Po. Përfundojeni mendimin tuaj. Aksioni opozitar në këtë rast është një aksion opozitar që lidhet edhe me atë çfarë është thënë më përpara, edhe me fenomenin që ndodhi arrestimi i një deputeti të Partisë Demokratike. Dhe kauza që lidhet me Saljanin është kauza e fjalës lirë. Ndërkohë që po ta marrësh dhe ta analizosh situatën, të paktën ne që e kemi ndjek, unë e kam ndjek me vëmendje çështjen e ish-ministrit Xhafa që në momentin që ndodhi Republikimi, sepse në fakt që vllai i zotit Xhafa ka qenë i dënuar në Itali, ka qenë një debat, një temë ka hershme, sa e është dënuar në 2008-ën. Po, rikthimi i vëmendjes te kjo, ne personalisht mua më ka interesuar në atë kohë dhe e kam ndjek me vëmendje sepse zoti Xhafa ishte ai që urdhëroi arrestimin të nesërmen e protestës kuksianëve në mënyrën më absurde të mundshme. Në dytë natës kanë terrorizuar gratë dhe fëmijë, gjë e cila nuk kishte ndodhur që nga koha e komunizmit, ose mund të ishte e freskët vetëm nga kujtimet e terrorit serb në Kosovë.
Dhe ajo çfarë ndodhi në Kukës ishte me vërtet të mërshme. Njerëz shumica e cilët ishin edhe të pafajshëm në kuptimin që jo se ishin të fajshëm ato që morën në protestë, por nuk kishin fare të bënin më asnjë akt dhune. Dhe kjo që ndodhi, ne na ka bërë minter, dhe kjo që tha ju pak më përpara, e di cili ishte aksioni opozitar kur gjafa dha urdhër që të ndodhë ky fenomen arrestimi i dhunshëm pas orës 12 natës të 30 disa protestuesve, bllokonte rrugën e Milotit. Ndërkohë që ne i kërkonim që aksioni ka të bëjë me gjafën dhe duhet të protestohet e ministria për dhënien e dorëheqjes gjafës. Te ministria e brendshme. Te ministria e brendshme dhe këta protestonin rrugëve. E njëjta pse çfarë ndodhi në atë kohë? Gjafës i doli një fakt, një e vërtet, shumë e hidhur, si duke qenë ministër, jo se ai ka përgjegjësi, mban përgjegjësi për veprën e vllajt, por ishte duke qenë ministër dhe vllajve duke i dënuar, duke lëvizën në territorin e Republikës së Shqipërisë. Kuptohet që ai mbante përgjegjësi edhe morale, pastaj për ligjore duhet pyesim specialistat se sa. Pra, zoti Gjaf ish ministri, në atë kohë ishte, se këto e kanë vest, ju thosh, zoti Shoku Gjafa, ishte në atë kohë detyruar të jepte dorëheqjen, që e cila nuk u trysnu nga opozita në këtë këndvështrim, dhe ishte i detyruar të ndërpreste edhe karrierën politike, gjë e cila nuk është standard tek ne, sepse Partia Socialiste se ka këtë standard. Tashi, çfarë ndodhi? Akuza ndaj zotit Gjafa ishte e kotë që me një audiopërgjim ta vendosësh një siklet më të matë. Pse? Sepse rezultoi audiopërgjimin atë kohë dhe ne e dim nga brenda, të paktën ke edhe persona që janë brendshëm Partinë Demokratike që e kanë deklaruar, audiopërgjimi ishte i sajuar. Ishte i sajuar nga tjetër kush. Unë nuk e di nëse kishin informacion Saljani dhe drejtues të Partisë Demokratike që ishte një audiopërgjim i sajuar. Por di të them këtë, që unë momentin që qof Saljani, qof kushdo tjetër që e ka marrë atë barë për sipër, ta paraqes si provë një audiopërgjim sajuar, momentin që e verifikon që është i sajuar, a i të rriqet, sepse të shpifësh është armë dorën e skeqes, jo dorën e smirës. Dhe ajo çfarë nuk dua të them se është diskutuar shumë. Jo, kjo duhet ndar, kjo duhet ndar. Tashmë për çfarë proteston? Ku qëndron fjala e lirë këtu? Kishte kallëzim të rrem, kishte denoncim publik. Nuk merrem me atë pjesë, merrem pjesë. Ne po them, kështu që mos ti hyj. O Fiori, un merrem pjesë në aspektin politik. Le t'ia lëm avokatëve dhe juristëve ta zgjidhin. Jo, është çështje morali politike kjo. Nuk mund dalësh të akuzosh të keqen me fakte të rreme sepse e mbron, nuk e sulmon. Është kaq e thjeshtë. Një shpifje në duart e zvërtetës dhe smirës është një bombë me sahat në duart dhe vetë shkatron. Si e urdhër që ndodhi. Tashi, për çfarë do t'i themi? Saljani, këtë jemi para këti fakti. Kjo provë është prove sa juar. Që ato edhe mund t'a kenë vetë shërvirur. Ti bje viktime kësaj. Do t'i hym të analizojmë sepse... Po sepse gjithë që situatë me këtë ka. Ekspertizë është quar në Londërës. Do me thënë, është një histori që është zgjatur kaj shumë këto ditë, është diskutuar kaj shumë, sa nuk javlen më që ta diskutojmë. Jo, javlen, Fjori, javlen vetëm një dishka. Shpifja dhe fjalla e lirë nuk kanë asgjët për bashkët me njëri tjetërin. Dhe në rastin e sajesis prova shkala më e lartë të shpifurit, dhe në qovë se ne e pranojmë dhe e lejojmë të shoqëri, nuk është çështje partish politike të majtë djathtë, nuk është çështje, është çështje sepse kjo ndodh gjithë një ditë. Tek aksioni opozitar, tek ajo që do të lindë me datë 7, çfarë do të ndodhë me datë 7? Me datë 7? Po beson ti që është kaos kjo që po përdorin këto që në momentin që kjo nuk është kaos, që në momentin që njerëzit që dalin edhe flasin për këtë kaos, nuk kanë kartën morale, janë pabesueshëm dhe nuk mund të ketë masivitet. Kaq është gjithë. Zoti Elezi, unë e kuptoj që vazhdon. Çfarë pretendon? Po dalin për zotin Saljani, jo. Unë të paktën mendoj, do doja edhe ndërhyrjen e zonjës Karabina. Jo, kauza lidhet me Saljanin. Është një aksion i paralajmëruar zonjës. Kauza lidhet me Saljanin sepse thot për fjalën e lirë. Ato janë mbrojtjet fjalës lirë, jo, sepse Saljani këtë rast është kthyer në një simbol mbrojtjes fjalës lirë. Dhe ajo çfarë argumentoi, au nuk është e vërtetë që Saljani është kthyer në një simbol fjalës lirë, sepse Saljani në të paktën nga 2014 ajo në vazhdim që është në politik, kur ndonjëherë nuk është shuar për një person që ka fol për një parim ose në rregull në Partinë Demokratike. Por ama ka bërë denoncime shumë të forta gjatë këtyre viteve. Denoncime vërtet shumë të forta. Po ti jesh aty i detyruar dhe në kush e mohoi? Po ti je detyruar sepse ka edhe nga ata që vendosin të rrinë prapa sken dhe mos të marrin. Ka ambicie politike shumë mirë ka bërë që e ka bërë. Denoncime që po. Jo, edhe unë jam dakord me Itenin në këtë aspekt. Do me thënë, duhet të qartësohen dhe duhet mos përdoren dhe të keq përdoren kauzat. Sepse ne janë zhvirësuar çdo gjë.
nuk po e kuptojmë dot cila është e vërtetë dhe cila është jo. Edhe në rastin e zotit Saljani, sigurisht ai është një politikan i ri, ka denoncuar, është një zë, por ai e ka zgjedhur, sepse ai ka zgjedhur këtë rrugë, që të shkojë në shkallët e drejtësisë. Ka pas kohën që të apeloj, e bëri apelimin dhe të vazhdoj më tej. Por, gjërat duhet të qartësohen, sepse një publik që dëgjon nuk po e kupton, është apo nuk është. Dhe besoj që në përmjet shkallëve të drejtësisë të dali fajësia apo pafajësia. Ai vetë e zgjodhi, nuk e lejoj të përdorej, ai vetë e zgjodhi, e mendoj unë, nuk e lejoj të përdorej emri ti aty brënda PD-së dhe zgjodhi këtë gjë. Tani, nuk mund të përdorësh, nëse është, ashtu si dhe analizoj Ibseni, nëse këtu ka diçka që ka një kaset e cila është e inskenuar e tjerë, duhet të qartësohet kjo gjë. Ne nuk mund të alejmë këshu në terë dhe të themi, po, nëse është goditje e fjalës së lirë pa diskutimin gjithë për këtë gjë, për këtë gjë po luftojmë të gjithë. Dhe aq më tepër, një politikan, një deputet, nëse ky goditet kaq kollaj nga majoranca dhe kjo i përdor këto pushtete kaq kollaj, sigurisht ne jemi të gjithë kundra kësaj. Por nëse këtu ka shkelje, të cilat do marrin dënimin për katës, sigurisht ne jemi edhe për këtë, për të respektuar atë çka ligji ty të ofron. Por kjo gjë duhet ndarë. Zonja Karabina, për të ndalur pak tek një reagim i zotit Basha, i cili ka folur për një pazar ndërmjet Berishës dhe Ramës. Morët vulën, dorzuat Saljanin. Ka qenë një deklaratë fort kjo. Ne në fakt e kemi gjatë gjithë kësaj kohe, e kemi denoncuar dhe e kemi thënë që këtu po bëhen pazare politike për të ndaluar rotacionin politik, për të mbruajtur kjo klasë politike të status quo, sepse janë të gjithë të friksuar dhe përballen me spakun. Thash, jo pa qëllim thash në fillim që të krijosh besueshmëri, ti duhet të jesh i vërtet dhe duhet të jesh i qëndrueshëm politikanin ato që thot. Tani është i njëjta trup gjykuese të cilën me pa të drejtë, në mënyrë të paligjshme, vulën e mori dhe ja dha pjesës së rithemelimit. Dhe është i njëjti tani që sulmohet në këtë farë mënyre. Pra, jo koherencë, jo qëndrueshmëri, jo të vërtetë. Dhe sigurisht që, duke qenë se vula është përdorur, kjo të çon në dyshime të arsyeshme që këtu po bëhen pazare, pikërisht për të mbajtur të status quo, të klasë, të interesa jo për demokratët, jo për qytetarët, vetëm për ata të cilët po i tremben drejtësisë. Zoti Elezi? Po kjo... Duke u nisur nga deklarata e Bashës, kjo çështja e pazarëve tilla politike dhe cicmiceve politike, duke mos qenë betejat politike, beteja pikpamjesh, edhe betejat qarta mes dy palëve, kuptohet që këtu do përfundojnë. Katapultimet, ardhja nga mjedise të errta, politikanëve cilat si në rastin e Saljanit, që si, domthonë, ka qenë elementi në element kryesor të shkatrimit PD-s dhe ti sot ndelem thu ky është heroi që sulmon kundërshtarin, por ky të mos shkatrojë shpinën e vet s'pari, se ky është detyra themelore e një politikani. Mund ti s'dihet nga vjen. Pasi nuk dihet nga vjen shkatron shpinën tënde dhe tash do të paraqitesh si hero që lufton kundërshtarin. Ky nuk përbën sens logjik më. Këtu jemi në kushtet e absurdit. Dhe këto që thon Basha edhe mund të jetë vërtetë. Që unë duhet pyet Basha për detajet, po pse mund të jetë vërtet? Sepse në këtë cicmic politik, në këto makinacione të pista politike ka përfunduar gjithë sistemi jon politik. Rasti i kodit zgjedhor që i dhurohet Edi Ramës, kodi më i miri i mundshëm për të marrë numrin maksimal deputetëve e tregon më së miri këtë, nuk e ça diskuton. Kështu që është fare e thjesht që mendja të shkon që edhe ajo mund të ndodhë. Që këta e ndimojnë njëri tjetrin, sepse kur u bë Gjafa është një figurat për mu, në krye të Ministrisë Rendit, është një figurat më të errta. Të fillosh edhe të futesh në fushën e Gjafës, se Gjafa vjen nga një erë komuniste, dhe të futesh në fushën e Gjafës në këto makinacionet e ndërtimit të shpifjeve, të kallëzimeve, të rreme, etj. Me radhë është budalleku më i madh. Është mjeshtër, nuk futesh dot në fushën atyre, ti mundesh me mjetet e tyre. E vetë një formë për të mund Gjafën dhe sistemin e Gjafës është që ti të kesh përballë të vërtetën. Nëse ti përdorën mjetet rreme, nuk mund ta mundesh më në fushën e atyre. Janë specialistë. Po, dhe ndërkohë ne kemi prej muajsh në fakt që vetëm hallet e shqiptarëve, zgjidhja e tyre nuk
nuk po diskutohet më. Si do të shkoni në zgjedhjet e 2025-s, zonja Karabina? Jo, Karabina, se kjo është shumë e rëndësishme, se ne jemi gjatë gjithë kohës duke diskutuar dhe i kemi një sër analistësh që janë bërë si gjyqtar, si avokat. Domethënë diskutojnë nëse ka të drejtë spaku apo jo, sepse politikanët të cilët kanë qenë të fuqishëm dhe që janë nuk janë drejtuar ndonjëherë këtyre organeve. Dhe ne këtë gjë në fakt nuk duhet ta diskutojmë fare. Ne kemi probleme madhore me arsimin, ne kemi fëmijët sot që si ofrohet shërbim arsimor, ne kemi probleme me shëndetësinë. Shkoni në spitale dhe shikoni gjendjen në të cilën janë të smurët dhe se si vuajnë ato dhe janë të vetmuar pa shërbim. Zonja Karabina, më dëgjoni? Kemi një ndërprerje. Kemi atëherë. Ajo që thot zonja Karabina është, ajo që thot zonja Karabina në lidhje me Po. Ja. Ne listohemi ndër vendet, sidomos këtu në Europë, një herë ndër vendet me çmimet herë më të larta se në Gjermani të ushqimeve apo të karburantit i tetit në botë. Pra shikoni në çfarë gjendje jemi ne. Dhe kjo nuk e merr fare vëmendjen. Dhe ne diskutojmë vetëm do dënohen apo jo politikanët të cilët kanë apo s'kan abuzuar me ne, me jetën tonë, me besimin tonë. Dhe sigurisht të gjithë jemi të interesuar, qytetar, demokrat, të djatë, të majtë, që kushdo që na ka lënë në 34 vite dhe ka shpopulluar këtë vend, duhet shkojë për para drejtësisë. Kush do t'i zgjidhë hallat e qytetarëve? Ky është problemi që mua më shqetëson. Unë po përballem çdo ditë me shkollat, me problematikat, në emisionet tuaja po dalin fëmijë që po kërkojnë ndihmë, nuk kanë mësues, nuk kanë shkollë, nuk kanë mjete të tjera. Dhe ne merremi, do dënohet apo s'do dënohet? Po, të dënohen të gjithë ata të cilët ne na gënyen dhe na mashtruan në 34 vite. Dhe në vend të ndërtonim demokracinë, në fakt ne kemi ndërtuar një pushtet autokrat, një pushtet të kryetarëve, të cilët vendosin ata. Dhe të gjithë mbeten peng, nëse kryetari do, ti je, nëse kryetari s'do, ti nuk je. Kështu që të bësh një protest kombëtare, duhet të krijosh besueshmëri dhe të ngresh hallet e qytetarëve. Qytetarët kanë muaj që as nuk dëgjojnë asgjë për veten e tyre, po kanë hallin vetëm do i fusim apo nuk do t'i fusim në burg të ata të cilët na kanë gënjur në gjithë këto vite dhe kanë ndërtuar këtë sistem. Do të na duhet për shkak të zhvillimeve të fundit ta ndërpresim bisedën tonë. Zoti Elezi, gjithmonë kënaqësi t'ju kem në studio. Faleminderit, zonja Karabina.